Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka ndërprerë fushatën elektorale për të udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mësohet se Basha është nisur të hënën drejt SBA dhe i shoqëruar nga Bashkëshortja. Ende nuk dihet agjenda e kësaj vizite, por vetë Basha pak ditë më parë gjatë takimeve elektorale njoftoi se së shpejti do të takohet me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump.